Ka marrë një kthesë të papritur kërkesa e Rusisë për të ekstraduar të arrestuarën në Shqipëri në ndryshimin për spionazh Svetlana Valerevna Timoveva. Një burim nga Drejtoria e Marrëdhënieve me Jashtë në Ministrinë e Drejtësisë i tha Top Channel se Timoveva, kur është njohur me kërkesën e ekstradimit, ka refuzuar të pranojë me dëshirë kthimin në vendin e saj. Top Channel ka parë deklaratën e saj ku ajo thotë: "Nuk dua, nuk dëshiroj të ekstradohem për në Rusi pasi Rusia më kërkon në bazë të vendimit të tij gjyqësor, por unë rrezikoj që t'i nënshtrojmë dënimeve të tjera për veprime që nuk janë shkelje të ligjit, por që ndaj personit tim do të veprohet në këtë mënyrë. Kjo për faktin që unë kam qenë kundër sulmit në Ukrainë. Në lidhje me qëndrimin politik të Putinit mbi luftën në Ukrainë, unë kam dalë hapur në rrjetet sociale." Svetlana Timoveva, kur është intervistuar për çështjen e ekstradimit, ka shpjeguar motivet e kundërshtisë së saj për këtë kërkesë të Rusisë. "Nëse unë do të ekstradohem në Rusi, do të persekutohem për shkak të bindjeve të mia sociale, politike, përkatësisë kombëtare, respektimit të ndarjes ndërmjet shteteve. Unë nuk jam e sigurt në shtetin rus, pasi kërkojnë të më dënojnë për një çështje ku unë jam dëshmitare." Ky deklarim i Svetlana Valerevna Timoveva i është bashkuar dosjes së kërkesës së ekstradimit që pritet të shqyrtohet nga gjykata e Elbasanit. Disa javë më parë, Top Channel raportoi se Rusia i përcolli Shqipërisë kërkesën për ekstradim në ngarkim të saj, me akuzën e kryerjes së veprës penale të marrje palishme informacionit që përbën sekret shtetëror. Ndaj saj është caktuar masa e sigurimit personale, arrest në burg dhe është shpallur në kërkim nga Federata Ruse. Fund gushtin e vitit të shkuar, Svetlana Timoveva bashkë me Mikhail Zorin dhe Fedis Alpatov tentuan të hyjnë në ish uzinën ushtarake në Gramsh dhe hodhën spraj djegës tek rrojet ushtarake të objektit. Pas arrestimit dhe ngritjes së akuzave për spionazh, atyre u është caktuar masa e arrestit me burg, masa lënë në fuqi edhe nga apeli i Durrësit. Hetimet për aktivitetin e tyre janë shtyrë nga prokuroria e Elbasanit në pritje për ta çuar çështjen për gjykim.